Edhe pse kanë kaluar shumë vite dhe tashmë Muharrem Kariqi, futbollisti Kavajës është në një moshë të thyer. Të freskëta janë kujtime dhe medalet e fituara përgjatë kohës nga legjenda e futbollit shqiptar. Kjo është për një vale i mund, që kemë partizanit. Partizanit, që kemi luftë me Fenerbahçen e Turqisë. Këtu pasaj është momenti që jeni dekoruar nga presidenti. Kjo është po, me adhik e muaj se repaki pa majmë të kamë, këti rjetë është unë që pa kava. Kjo është këtës, në Shkoci, kjo është Ram Kariqi ku ka jeni ri. Kjo është Kavajo, jonë, e këto është pashajni. Kjo dhe këtë? Nderi i sportit shqiptar. Kjo është Daneze, kjo është Greke, kjo është këta, kjo këtu Vesa është qytetarë njëri. Krenar për çmimet e fituara pas një diskutim të merituara, Muharrem Kariqi shprehet me keqardhje për gjendjen në të cilën është katandisur futbolli i Kavajës, se në një takim me kryetarin e bashkisë Kavaj, zotin Fisnik Qosja, ka marrë premtimin se do ta ribëjë futbollin dhe stadiumin e qytetit dhe se edhe ai vet beson se do të ndodhë një gjë e tillë. Dje kom shku ke kryetari i bashkisë, i kom thonë fol futbollin. Ram Kariqi do të bëjtë pa mundë, do, o të rëpële ka bërë, do, o shka. Ju ka dhëmë premë të mërë. E di e këj thësh, ja të i gjeshke kërëtare i bëshkishtë, se më patira të, më ka unë lafën, se e di dhe këti vunë, unë do bëjtë pa mundë, më do, që ka bërën të qëjmë, i shalë të ati kërëti, i shalë të shë, do pare sport e kërëtare të shë, nuk do në prallëso. Gjatë vizitës në shtëpinë e legjendës së futbollit zbulohet papritur se nipi Muharrem Kariqi, italiani 15 vjeçar, por është qe drejt suksesit të pakthyeshëm, ashtu si gjyshi i tij. Alan Kariqi është 15 vjeç, do bëhet legjendë. Edhe lumë moshatarët 17 vjeç. Nuk e dini më. Është shumë ka karakter fortë. I ka thonë që i ngjaj gjyshit. Sipas Muharremit, edhe pse Italia është një shtet i cili ka një kontingjent futbollistësh dhe trajnerësh me përvojë botërore, ai beson se Alani ka tipare të lidhura me stërvitjen, talentin, por edhe me trashëgiminë gjenetike të tij. Ai thotë se nipi do të shkëlqejë në performancë në këtë sport, edhe për faktin se ai tashmë është i përzgjedhur me ekipin e të mëdhenjve, edhe pse vetëm në moshën 15 vjeçare. Në bisedë sipër, Muharremi vënë duke faktin e shkëlqimit të futbollistëve shqiptar ku luajnë me ekipet e huaja dhe jo këtu në Shqipëri, gjë që tregon se në këtë sport nuk përzihen elementet sipas meritokracisë, por sipas favoreve politike dhe familjare.